disa procese përgjithsi në hapsinat kryetojnë shqiptarët nuk kanë përfunduar. Ju dini se statusi i Kosovës akoma nuk është zgjidhur përfundimisht, aty paraqiten tri opcione. Opcioni parë, më pak i besueshëm, është që Kosova të trajtohet si pjesë e Unionit të Ri Serbi-Mali-Zi, ka zëra që e mbështesin këtë ide në qarqe të ndryshme. Opcioni dytë është ndarja e Kosovës, opcioni tretë është pambarësia. Nëse hapet opcioni dytë, a ka gjasa të mëdha me që sërbët tashma kanë okupuar një pjesë të Kosovës, atëre kjo zgjidhje do të krijoj efekte vargore edhe në hapsira tjera ku jetojnë shqiptarët. Pra ekziston mundësia që dhe shqiptarët e Maqedonisë të përdorin atë princip si kur që sërbët në Kosovë dhe të kërkojnë ndarjen e pjesëve ku shqiptarët janë në dominancë. Nga ana tjetër me opcionin e tretë, pra Kosova e pambarur, me siguri serbet do të kushtozojnë me një sasi dhe cilësi të e për të lartë të drejtave. Edhe ky opcion do të kryoj kundër efekte në Maqedoni, me që dhe shqiptarët do të kërkojnë të drejtat që i kanë marrë të tjerët në hapsirat Jugoslave, që do t'jenë konform me disa standarde ndërkombëtare dhe kapacitetin politike, ekonomike e tjerë të shqiptarëve të Maqedonisë. Zoti Xhaferi, në hapsirën shqiptare ka pasur zhvillime, si që thoni ju, të ndryshme dhe që fatmirësisht në fund shekullin e kaluar kanë qenë disi në favor të shqiptarëve. A besoni se bashkimi në një shtetë të vetëm nuk është më herezi dhe mi gjitha, a besoni se kjo do tjetë një zgjidhje përfundimtare për të përcaktuar më qartë, jo vetëm kufit e Balkanit, por edhe e curinë më teshme të bashketesës mes popujve? Unë mendoj se krijimi një shteti etnik nuk është projekt i shqiptarve, po është projekt i të tjerve. Të tjeret janë në një proces të krijimi të shteteve të tyre etnike, që mënyrë kauzale ndikon që dhe shqiptarët të hapin këtë opcion për vetë vete. Nëse merë një parasysh se marveshe e Ohrit nuk implementohet për shkak se pala Maqedonase refuzon që ta implementoj dheri në fund këtë marveshe, edhe në mënyrë cilësore dhe në mënyrë sa ma të shpejt që shkakton nervozizëm dhe natyrish proceset tjera politike. Pra, refuzimi të tjerve që të pranojnë një koncept real dhe funksional të shtetit multietnik do të shkaktoj dhe më thanë proceset tjera politike në gjitha këto hapsira. Ju dini se në hapsira të ishë Jugoslave zhvillon procese paradoksale. Paradoksi parasht rënimi i shoqërisë multietnike në Bosnjë dhe ndërtimi i shtetit multietnik në Bosnjë. Bosnja ishte hapsira ma multietnike ku ekzistonte interakcion funksional mes komuniteteve të ndryshme etnike. Ky interakcion multietnik që ekzistonte në Bosnjë u shkatrua dhe u ndërtu shteti multietnik. Ndërtimi i shtetit multietnik është opcion politik, jo realiteti i Bosnjës. Po ashtu në Kosovë është rënë shoqënia multietnike, por si opcion politik ndërtohet shteti multietnik serbët, cilën si shtetë në shtetë. Pra në enklavat e ty në respektojnë vetëm ligjet serbe, nërkash nuk e respektojnë kornizën kushtetuset Kosovës. Në Maqedoni jemi në mes të rrugës. Nuk funksionon a shështia multietnike, a shteti multietnik. Opcioni përfundimtari PDSH-s është që të funksionoj edhe shështia multietnike, edhe shteti multietnik.
Po, kjo është shumë vështirë, po që se nga pala Maqedone refuzimet do t'jenë tepër të qarta, atëre nuk shartë si e pse shqiptarët mos e hapin atë kartën e fundit si pasoj e refuzimeve të tyre. Zoti Gjaferi, përse besoni se Tirana nuk mbështet i den për krimin e shteteve etnike? Është e qartë që Shqipëria nuk mund të jetë vetëm në funksion të interesave kombëtare, por duhet të jetë edhe në funksion të interesave shtetërore. Shpeshherë në politikë, interesa shtetërore nuk përputhen me ato kombëtare. Prandaj, në vit të mbrojtjes e interesave shtetërore, shfaqen këto tone disonante me interesin kombëtar. Mirë po, unë mendoj se shteti shqiptar gjithsesi do të arrojë racionalitetin dhe gjithsesi do të nxitë ato procese që vetvetiu janë progresive. Procesin historik asnjë politik nuk mund të ndalë. Shtu që edhe Jugoslavia e që sa po ushtur e kishte mbështetjen e faktorit ndërkombëtar dhe dënoheshin të gjitha ata elemente nacionalist që ishin kundër ekzistimit të Jugoslavisë. Ky ishte proces historik. Këtë proces historik nuk arritën të ndalin as Kombet e Bashkuara, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as Evropa, Jugoslavia definitivisht ushtur. Pra ju zoti Gjaferi mendoni që sikurse nuk mund të shpërbëjë Jugoslavia apo ish Bashkimi Sovjetik, mund të kemi shpresën e shqiptarët për të qenë një shtet të përbashkët? Po unë mendoj se procesi historik andej shkon. Procesi politik është kundër këtij procesi historik. Mirë po, procesi politik është proces artificial i prodhuar nga njeriu. Sa do të ketë financa, sa do të ketë gatishmëri tjetër politike që mënyrë artificiale të marrë gjallë të shoqëri që për mbrenda nuk funksionoj si shoqëri multietnike, por si shtetë funksionoj, unë mendoj se është çështje e hapur dhe diskutabile. Ne duhet kemi qartë se shoqërit multietnike nuk funksionojnë, por si kundër reagim kemi funksionimin e shteteve që me dhunë krijon si shtete multietnike, si është rasti i Bosnjës. Përse mendoni se armata kombëtare shqiptare sulmohet dhe çfarë qëndrimi do të mbani ju mëtej kundrejt këtij grupimi? Ne nuk mbështesim as armatën kombëtare shqiptare, as politikën e tyre, në po mbështesim një fakt historik, një realitet.